përvoj jetësore në këtë drejtim. E qartë, po atër si, cilat do të jetë të zgjidja, përse, përse është e vërti që qeveria uh, aktuale po fletë edhe për ikthimin uh, e mjekve të cilat po iken nga Kosova, sepse po besoj që dhe kjo mund të jetë një prej arsyeve, përse dhe ka një numër shumë të olta në soziologve, për cilat do të jetë të zgjidja që të rikthjen ata, por edhe të mos lehot ikja pas e uh, mjekve uh, dhe infermjerve. Uh, shumë uh, shum e vërtit është aja që, që e thenë, e thuani, sepse uh, ne së duhet të koncentromi në këto uh, resurse që i kemi, të investojmë në këto resurse. Uh, unë pres uh, dhe si, si deputet, si antari Komisionit për Shëndetësi, pres që brenda disa mujve ne të të kemi ligjën e pagave, me të cilën do të regulloheshin shumë qështje edhe do të regulloheshin edhe pagesat si pas gradave, por njëtën ko, uh, ko do të ketë edhe një rritje të pageset, sepse Uh, në këtë kohën e shtrejtimeve edhe, edhe në kohën kur ne gjithë uh, gjë është shtrejtu në që nga përgjë elemente, gjërat bazike jetësore, uh, një mjek specialist të, të ketë në një pagë dikon bi 600 euro është shumë e mangët edhe nuk mundet edhe aj specialist jet i përkushtua në 100% e tyre. Ne e dim që një mjek i nivelit kirurgve, kardiologve, kardiokirurgve, edhe se cili mjek tjetër, duhet të ketë një përqendrim të malë në punë dhe duhet të apërcil edhe shkencën, duhet të i parëcil edhe gjitha këtu. Në këtë drejtim, hapi parë është përmisimi i gjendjes materialet të mjekve, pastaj investimi në kuadrë të reja, në këtë kontekst Kosovës i duhet një strategji të resursëm humane. Qëka do të thotë kjo? Që ne uh, duhet ta kemi një plan, ndoshta 10 vjeqar, apo edhe pse jo 20 vjeqar, për se si cëdhen lami të mjekësis, mm -hmm. se ku i kemi kuadrat, kur dalin penzion, kur dalin tërit specialista edhe ku janë mungesat. Kjo nuk ka ndoldë në vitin e kaluar kur ishte ndarja specializimeve gjatë, gjatë dë më thonë, kur ishte minister Armen Zemaj, ku 1.500 dhe 1.600 mjek nga shëndësia primare, nga aspe, fshatrat, nga qytetet, nga lagjet, në mënyrë në kohën kur pandemija ishte në kulmin e saj, janë dhonë 1600 specializime. E, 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 e vërteta është që Kosova ka pas nevoj për dhonë një specializimeve, sepse edhe ajo qasja e, e, e ministrave para prakë, që asë një specializim nuk është dhonë, dhe janë të bu shumë mjekë, Edhe kjo dhënja specializimive me njëherë një numër të malë ka shkaktur një të rënditje në sistemi shëndetsorë. Kjo të rënditje ka bërë që e, në shumë qendra më të vogla të qyteteve shatrat të mos kemi mjek mm -hmm. dhe koncentrimi tyre në klinika ku vetëm në disa klinika, për shemëll kirurgjie në orale janë 98 klinika, spe, specializant të cilët presin për të mësuar se si bët një operacion i dhamit, dhe paramendoje është një pacient, është një gojë aty, dhe janë 100 qinë specializanta mrapa që duhet mësojnë për e një specialistit vjetër. Një të nëgjendje e kia dhe në klinikën e syrit, e shumë, shumë, shumë klinika tjera, ku uh, nuk nuk do të arrinë, nuk do të arrinë, nëse ne nuk e bëjmë një strategji edhe edukimit, edhe për këtë drejtimun e, e presë rezultate edhe nga ministri aktuali, që dhe është edhe në vizita dhe në shtetet mike, si në shtete e bashku me Turqie, vende tjera, Austri, ku do të, të kryot një mundësi që specializantët tonë të dërgoha në, në, në këto shtete në mënyrë që të marën edukimin e nevajshëm. Sepse shumë letë është që ne ta kemi një specialist me diplomë, por ajo nuk mi aftanë diploma, neve na duhet specialist Specialist me përgaditje superiore. E qartë, doktor, të...